do tjetë një garë shumë e rëndësishme, madje mund të akrasoja dhe me rëndësin e tiranës, pra partia socialiste do të ketë fokus, besoj duke priashtur bashkite jugut, ku fiton pa, pa shumë mund, bashkisi Fjeri, nuk e di, Vlora, <coughs> tradicionalisht të Majta, do të ketë fokus kryesor Dursin, Shkodrën dhe tiranën, pa nashkallur sigurisht edhe Elbasanin. Nëse në Durës dhe në tiranë, futët më e avantajuar për shkak të emrave, por edhe për shkak të historisë politike ku në 30 vite më shumë ka drejtuar Partia Socialiste këtë dy bashkisë sa Partia Demokratike. Në Shkodrë diskutimi është i ndryshëm. Por, Partia Socialiste niset me tre avantaje në këtë zjetë të 14 majtë. Avantaje i parë është afrimi i deputetit Agron që në një analizë që unë kam bërë para pak didesh, Renaldo, më rezulton që në të pak të në 10 vitet e fundit, Zotit Qelat këtë dikut e vjet uh, njëm 10.000 votat të tijat personale që i fiton dhe i merë gjithmon. Nga 2013, 2015, 2017, 2019, 2021, pra, i ka vota, uh, nëse mund të dikozidurim të tila, votat të tijat. Që këto është pika e parë që shko në favor të socialistëve. Uh, elementin e dytë që e ka në favor në 14 maj është sigurisht uh, Tom Doshi, dijet impakti që Uh, partia uh, e Zotit Doshi ka në qarkun e Shkodrës dhe në bashkinë e Shkodrës, ku me njaftë të gujtojmë rezultatin e zirë të fundit të përgjithshme, ku fitoj 2 deputet nga 0 që kishte pasur me heret. Uh, dhe uh, impakti i tret uh, që do të ndikoj dhe që është në favor të socialistve, është përqarja Partisë demokratike. Nëse do të dilet me 2 kandidat, që gjasat janë shumë të mëdha, madje ka pasur dhe një konfirmim në mbrëmjen e djeshme në Euronews, zoti Amuli ka deklaruar që mund të jetë ai kandidati që do të nxjerr uh, zoti Ali Bey uh, për e 14 katër, 14 majit për shkodrën. Pra, uh, duke përfshirë socialistët që kanë një bazë prej 18 19.000 votash, duke ju bashkan gjitur këture 18.000-19.000 votave, 10.000 votat e Zotit Qela, bashkuar dhe votat e Zotit Doshi, dhe duke zbritur votat e përqarjen e votave të djatha, socialistët me Benet Becin apo me cilin do kandidat tjetër në 14 maj, ja, i afrojnë shumë, i afrojnë shumë parakalimit ose atit kufirit që duhet për të marë fitore në shkodër, pasi duhet të theksoj, në zjetët 2015-ës e djatha dhe nga e majta kishtë një diferencë për e afro 20%-ësh. Pra, dhe, Voltana Ademi Sokoje për bal, rezultatit më të mirë historik të Parti Socialiste në Shkodër, keti bashdarit me që ka shkuar në Mosgaboj afro 30, 39%, sërrisht ishte në bit 18% diferencë. Në më thënë, diferenca shumë e madhe, por që për, për shkak të tre faktorve që unë në nënvizova, mund të thyët dhe mund të qoj që fitoria të, të shkoj për partinë socialiste.